Abuzimi i fëmijëve mund të ndodhë kudo, edhe aty kur varfëria është qëtësimi më i madh. E tillë është historia e Reonaldës nga Lezhë. Motra me doli të kruga për para dhe më tha që shokët e saj kishin thënë që motra jote ka hapur një adres Facebooku dhe po nxjerr disa statuse jo të përshtatshme për një vajzë. Adresa është hapur me pseudonim Ada Voglushja. Më jam ndier vërtet shumë keq sepse mishë thyer privatësia ime. Për shkak të mentalitetit që kanë në të tilla zona të thella të vendit, Reonalda rrezikonte që prindrit ta hiqnin nga shkolla. E kena përjetuar shumë keq. Ai po, ai tha do ta heqë vajzën nga shkolla, s'shkon më thën shkolla, tha nesër tha s'shkon shkolla ajo. Sinon nuk do ta heqë vajzën nga shkolla. E oma e Reonaldës nuk do të mendonte kështu nëse 5 vjet më parë, së bashku me fëmijët e saj nuk do të ishin bërë pjesë e trajnimeve të organizatës World Vision. Kontakti i parë që mendova ishte organizata World Vision, ku qënë se unë jam pjesë e grupit drejta të fëmijëve, unë mbledhem në si grup dhe biseduam se çfarë të bëjmë përsa i përket këtij rasti. Është lindja kombëtare për trafikim, i ram, do të thënë, numrit për kace të tyre dhe më than, do të thënë, mos kisha konflikte, ku dyshoja. Dhe më pas, thjesht u bë raportimi dhe u përhap, do të thënë, si në përlagje, si në përshkollë, që është bërë një raportim nga ana ime. Dhe adresa është mbyllur brenda 2 javëve. Kjo ngjarje nuk është një rast i shkëputur. Mbi 500.000 fëmijë synohet të ndihmohen nga puna e World Vision përmes trajnimeve të tyre nëse janë mbi 10 vjeç dhe të prindërve nëse janë nën këtë moshë. Në çdo rast abuzimi ata do të dinë ku të raportojnë. Pjesë e trajnimeve janë edhe strukturat si shkollat, komunat dhe grupet e interesit të zonës që të mirpresin dhe të japin ndihmë një rasti abuzimi. Rastet e abuzimit me të cilat përballen fëmijët janë të panumërta, ndaj të tilla janë edhe përpjekjet e organizatës për të kthyer fëmijët pjesëmarrës në procesin e krijimit të mekanizmit mbrojtës. Ata janë pjesë e rekomandimeve që World Vision u propozon më pas institucioneve shtetërore përgjegjëse për mbrojtjen e fëmijëve. Filozofia jonë është të ndihmojmë më të varfrit që të drejtohen strukturave përkatëse me qëllim që të zgjidhin problemet e tyre. Reonalda ka këtë mesazh për këdo që si ajo mund të bjerë pre e një abuzimi. E them që mos ta mbaj për vete, por thjesht të kërkoj ndihmë, duke vazhduar tek prindit, sepse ata janë mbështetja kryesore, dhe duke shkuar tek sistemet tjera mbrojtëse, siç janë policia, psikologu, mësuesi, punojësi social, organizatat. Sot shumë fëmijë abuzohen, madje edhe në shtëpi, aty ku duhet të jenë më të mbrojtur. Në pjesën më të madhe ata e mbajnë abuzimin vetëm për vete, sepse nuk dinë ku të drejtohen. World Vision po punon që fëmijët në Shqipëri të rriten të mbrojtur dhe të përkujdesur, të njohin të drejtat e tyre dhe strukturat tek të cilat duhet të drejtohen nëse ju ndodh të abuzohen. Në fakt, video që sapo ndoqëm është një lloj mënyre shpjegimi se si fëmijët e dhunuar mund të ndjekin rrugët për të raportuar dhunën e tyre. Në fakt, do të flasim sot në këtë pjesë të tretë të dashur miq për dhunën ndaj fëmijëve. Kur flasim për dhunën, janë zhvilluar shumë tema, janë trajtuar shumë tema për pikërisht tema të përgjithshme mbi dhunën ndaj fëmijëve. Rastet janë bërë publike në media, rastet e dhunimit të fëmijëve. Kemi qenë dhe ne në biseda të ndryshme këtu në Vila 24. Sot do të specifikojmë në mënyrën se si fëmijët mund ta raportojnë, ta denoncojnë dhunën, pra nga ana e tyre. E në fakt, si mund të bëhen ata dëshmitar të denoncojnë raste të ndryshme specifike të dhunës, ka linja të ndryshme telefonike për të telefonuar fëmijët dhe për të marrë mbrojtjen e duhur, por janë uniformat blu të policisë të vetme të cilët mund të drejtohen fëmijët, apo ka dhe njerëz pa uniforma drejt të cilëve, apo njësi të mbrojtjes së fëmijëve drejt të cilëve mund të jepet ndihmë e menjëhershme më shpejt se sa një alo që mund të zhvillohet, mund të kryhet, mund të realizohet prej tyre. Unë jam në studio me Bardha Qokaj, që është menaxhere komunikimi në World Vision. Përshëndetje Bardha, mirë se erdhe në Vila 24. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Është kënaqësi të jem këtu dhe është shumë mirë dhe ju falenderoj që tema të tilla delikate dhe të domosdoshme të mos hapen vetëm në raste kur kjo bëhet shumë publike, por të vazhdohet të flitet
se njerëzit duhet të informohen dhe duhet të media luajë një rol të rëndësishëm. Ju keni qenë pothuajse në 10 zona të Shqipërisë ku keni edhe gjetjet tuaja apo intervistat me fëmijë të ndryshëm në 10 zona të Shqipërisë, i keni intervistuar dhe keni raste specifike të ushtrimit të dhunës ndaj tyre. Ndaj është momenti që ne të flasim për këtë temë në veçanti, por fillimisht do të fokusohemi te video që sapo ndoqim pasi hyjmë në këtë bisedë. Ajo transmeton më së miri se si një fëmijë mund ta raportoj, ta denoncoj dhunën apo jo, e ushtruar ndaj tij. Patjetër, unë doja të theksoja që Ronalda është rasti i Ronaldës, është një lloj abuzimi që në fakt quhet bullizëm dhe është abuzim në kohët moderne, le të themi, përveç dhunës psikologjike apo fizike që mund të shkaktohet. Dhe Ronalda, duke qenë se është një nga fëmijët që bën pjesë në grupet e të drejtave të fëmijëve që ne i kemi në të gjitha 10 rrethet ku ne punojmë në Shqipëri, ka ditur si të veprojë. Do thosha që është një rast i suksesshëm dhe si Ronalda ka me 10 qindra fëmijë. Megjithatë, ka me 10 qindra fëmijë, mira fëmijë në Shqipëri, që në rast se do të ndodhte diçka, një abuzim, bullizëm, dhunë fizike, psikologjike në shtëpi apo në shkollë, është dhuna në internet përmes faqeve të ndryshme, rriteve të ndryshme sociale. Po, domethënë që ata krijojnë një profil të papërshtatshëm ose thonë gjëra të papërshtatshme ose kërcënojnë fëmijët në internet. Dhe është shumë e rëndësishme që fëmijët të dinë ku të shkojnë, sepse nëse ata do ta mbajnë për vete, ajo se mund të përkeqësohet dhe të ndikojë shumë negativisht, deri në ekstremitet do thoja, nëse ata nuk e raportojnë dhe nuk merren masa për këtë lloj dhune. Dhe Ronalda është një nga ato fëmijët që dinte, ajo ndoqi ato hapa që kishte mësuar, telefonoi linjën alo 116, që është linja kombëtare për këshillim. Sigurisht bashkëpunoi me shkollën, me shokët, shoqet, raportoi faqen që ishte hapur në emër të saj dhe ajo mbyll. Nëse nuk do të ndodhte ndryshe, duke qenë se Ronalda jeton në një zonë rurale të Lezhës dhe ku mentaliteti ndaj vajzave është vërtet shumë i ashpër, ajo do të rrezikonte shkollën, siç e thot vetë Jema. Pra nuk do të shkonte në shkollë sepse ndaj saj ishte bërë, le të themi, një turp, sepse ajo thoshte gjëra të papërshtatshme, në fakt nuk i thoshte ajo. Kështu që është e rëndësishme, por vetëm një lloj. Dikush tjetër kishte përdorur faqen e saj. Dikush tjetër kishte hapur një faqe, jo, ajo s'kishte fare llogarinë në Facebook. A nuk kishte llogari? Nuk kishte llogari në Facebook, kishte hapur një faqe në emër të saj, postonte gjëra të papërshtatshme dhe një farë mënyre u cenua jeta e saj private, por edhe ardhmja e saj në shkollë. Kjo ka të bëjë në fakt edhe me sigurinë e fëmijëve online, e fëmijëve në internet, duke patur parasysh që është një temë tjetër, por që mund të jetë në rastin e Ronaldës. Në rastin e Ronaldës ne po e sjellim si mënyrë, si shembull dhe mënyrë për të denoncuar. Po, për të denoncuar. Çfarë rrugë duhet të ndjekin fëmijët dhe jo vetëm çdo qytetar ka ne besojmë që ka përgjegjësinë për të denoncuar rastet e dhunës në familje, në shkollë, kudo që i shikon, sepse fëmijët nuk janë pronë e një familje. Fëmijët janë të shoqërisë. Se dhunohen fëmijët. Ju keni qenë në teren, në zona të ndryshme, kryesisht zonat ku janë më tepër për të predispozuar, cila zona në fakt, zonat rurale janë ato? Unë po ju tregoj ku kemi bërë studimin ne dhe ju mund të keni një pamje të qartë të zonave. Studimi është bërë në Dibër, në Lezhë, në Korçë, në Librazhë, në Elbasan, në Vlorë, Tiranë, Durrës, dhe të gjitha zonat ku ne punojmë, janë intervistuar 400 fëmijë të moshës 8 deri 11 vjeç dhe 400 fëmijë të tjerë të moshës 13 deri 18, për shkak se kemi dashur t'i ndajmë me grup mosha. Dhe gjetjet kanë qenë me të vërtetë, le të themi, kanë plotësuar atë që ne besonim, duke qenë se punonim me fëmijët. 70% e tyre kanë pohuar që në vitin e fundit, studimi është bërë në maj të 2014-s, në vitin e fundit ata kanë përjetuar dhunë fizike nga një rritur. Në të shumtën e rritur që është pjesë e familjes apo e shoqërisë. Në të shumtën e rasteve prindi i tyre, për fat të keq, aty ku fëmijët duhet të jenë më të mbrojtur, por edhe në shkolla. Pra më së shumti në familje dhe në shkollë. Pra dhuna vjen nga një familje ku mbizotëron, le të themi, unë do thosha janë disa psikologjike, fizike. Janë disa shkaqe. Sërish, unë nuk jam psikologa as punonjëse sociale, por nga puna jonë për 16 vitesh tashmë kemi kuptuar që shkaku kryesor i dhunës është ajo është një normë, është një mentalitet. Unë do thosha që është bërë shumë, janë bërë shumë hapa përpara në pjesën legjislative për mbrojtjen e fëmijëve, ka dhuna është vepër penale që dënohet deri në burgim. Sigurisht janë ngritur struktura për mbrojtjen e fëmijëve, për parandalimin, referimin dhe ndjekjen e këtyre rasteve të dhunës.
apo të punës fëmijëve dhe të tjera të tjera, se shumë e gjerë si temë. Por, çfarë ndodh është që në momentin që ligji përballet me këtë lloj mentaliteti, ku dhuna konsiderohet një normë dhe konsiderohet shumë normale për shoqërinë shqiptare, atëherë është, domethënë, atëherë ka një pengesë, një rezistencë të jashtëzakonshme për të bërë progres edhe për të parandaluar dhe për të ulur. Nuk po themi ndoshta mund të zhduket në pak vite, sepse dihet për të bërë një ndryshim i tillë në mentalitet duhen vite të tëra, pune, përpjekje, dëshirë për të ndryshuar. Kjo është një arsye. Arsye tjetër pastaj mund të themi që është edhe mënyra se si prindrit ose të rriturit, jo vetëm prindrit, se nuk dua të kategorizoj vetëm ata. Po? Të rriturit e sotëm, ata që i dhunojnë, abuzojnë me fëmijët, janë rritur vetë. Do më thënë është si një rreth. Një prind që është dhunuar bëhet i predispozohet të bëhet i dhunshëm, sepse ai është modeli. Thonë që është normë. Është normë, është model. Edhe është mësuar dhe nuk është se ka një mënyrë alternative. Një arsye tjetër është patjetër varfëria, papunësia, problemet që ekzistojnë në këto zona rurale, të cilat janë vërtet shqetësuese. Dhe arsye tjetër është që akoma sistemi i mbrojtjes së fëmijëve ka nevojë për të fuqizuar dhe për të përmirësuar. Nëse kanë ekzistuar, nuk e di, vazhdojnë të ekzistojnë njësitë e denoncimit të dhunës në zonat e ndryshme të Shqipërisë, tashmë me reformën e re territoriale për implementimin e saj, çfarë duhet bërë? Ndoshta duhet forcuar më tepër ky rreth? Në fakt është një moment shumë i mirë për të folur dhe ndoshta edhe për të bërë një mesazh ministrive të ndryshme që po merr Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, Ministrisë së Pushtetit Vendor, që tashmë që po bëhet kjo reformë dhe janë duke u krijuar këto njësi të reja vendore në bashki, jo më komuna. Njësitë e mbrojtjes së fëmijëve kanë qenë njësi që ishin në komunë. Në komunë, përfshin te komuna. Po, të miratuar me ligj. Ato funksiononin në kuptimin e njëshin relativisht, dhe kjo ka qenë në një... Denoncimin fëmijët? Po, ka pasur pa tjetër raste denoncimi mbi 1300 raste, vetëm në vitin 2013 dhe mbi 1400 raste në 2014. Serisht mund të them që ishte një sire e kryuar në vitet e fundit, kishte, le themi, sfidat e veta, edhe për të njohur nga fëmijët, edhe për të besuar, sepse dhuna në familje, dhuna është diçka që është shumë personale, mbahet brenda 4 mureve, dhe kjo është sfide madhe. Me gjitha të po funksiononte dhe ne ishim shumë të inkurajuar, shoqëria civile, World Vision ka trajnuar me vjetra punonjës të këtyre njësive. Kemi lobuar shumë me qeverinë që këto të forcohen dhe të jenë jo vetëm në këto 196 komuna, por të shtrieshin në të gjitha njësitë vendore, duke qenë se janë me ligj. Por të themi që nga studimi i një fundit në majtë 2014-ës, pam që sërisht fëmijet kishin probleme, ose nuk i njihnin, ose nuk u besonin. Dhe është interesante. Nuk u besonin nga njësit, sepse... Nuk u besonin, sepse kishin merak, do më thënë adëruaj privatsia e tyre, a do i kuptonin, si do trajtoshin, ku do dërgoshin, e tjere, tjere. Dhe 56% e këtyre fëmijë, më falni, 54% e këtyre fëmijëve, thonin që nuk i njohim dhe nuk i denoncojmë rasteve të fëmijëve të moshës 8-19 dhe rreth 26% e fëmijëve të moshës më të madhe, duke që ata i njihnin, por nuk do të denonconin një rast dhune nëse ata do dënoheshin për shkak se ndoshta zotë besoheshin, zotë trajtoheshin si duhet. Pra, aktualisht ne kishim një situatë që duhet përmirësuar. Tani situata është e mjegullt, ne nuk e dim dhe kërkojmë domosdoshmë. Në 62 bashkitë e vendit se si do të mund të si do të duket. Për shkak se këto bashki tashmë do kenë dhe komunat dhe do kenë më shumë banorë. Nëse njësia për mbrojtjen e fëmijëve mbulonte 10.000 banorë. Ishte rrethi i mbulimit. Është zgjeruar në fakt rrethi i mbulimit. Ishte ngushtuar. Tani është zgjeruar. Dhe përveç se ne i kemi bërë thirrje qeverisë që të ruaj punonjësit, kapitalin njerëzor, tashmë të trajnuar, që ka eksperiencë, ka statusin e punonjësit social, e një situatë. Ne duhet të shtuar më tepër. Ne i kemi kërkuar, jo shtuar, por i kemi kërkuar që numri i punonjësve social të jetë në përputhje të drejtë me numrin e popullsisë. Kjo është një kërkesë që ne kemi. Njësia administrative të ketë punonjës social që të jenë në përputhje të drejtë me numrin e popullsisë. Pra, nëse njësia bashkiake, njësia vendore
është zgjeruar, normalisht duhet të ketë dhe më shumë punonjës që të mund të mbulojnë zonat të cilat përfshihen në njësinë vendore, Përveç kësaj ne kemi kërkuar gjithashtu që me një kërkesë rezolutë tashmë zyrtare nga ana jonë, nga ana World Vision UNICEF-it, Save the Children, Third Zone dhe pjesa tjetër e shoqërisë civile, pra jemi së bashku në këtë thirrje për mbrojtjen e fëmijëve. Edhe të trajtimit të fëmijëve të vulnerabël. Të parandalimit, referimit dhe trajtimit. Është një kompleksitet më vete. I kemi kërkuar që kur të krijojnë të njësi të mbrojtjes së fëmijëve në bashki dhe të në mënyrën e re si do duken, ato të kenë lehtësime logjistike, sepse ata do udhtojnë ndoshta në komuna që mund të jenë larg, duhet të kenë transport, telefona, buxhet që të menaxhojnë rastet. Një rast dhune mund të ketë nevojë për urdhër mbrojtje, mund të ketë nevojë ta transferojnë në një strehes për momentin, mund të ketë nevojë për ndihmë psikologjike apo mjekësore të menjëhershme. Pra duhet buxhet për këtë njësi që parasysh të paktën kjo pjesë aq më tepër që reforma territoriale do të përfshi një sipërfaqe më të madhe tashmë dhe fëmijët nuk e di do ta kenë më të vështirë për ta raportuar dhunën. Thjesht do të jetë numri i telefonit tani në dispozicion sepse njësitë do të jenë të zhvendosura. Nuk e di aktualisht ku janë njësitë për momentin. Aktualisht është një pamje mjegull, le të themi, dhe nuk dihet se ku janë. Jo, nuk dihet. Ju jeni në teren, keni bërë intervista dhe keni qenë në teren për vitin që shkoi, duke mbledhur të dhëna gjetjet tuaja, intervistat e grup moshave të ndryshme, çfarë rezultati keni patur? Ju that një përqindje, po në numra sa fëmijë të dhunuar? Kryesisht në zonat rurale, apo jo? Kryesisht në zonat rurale. Ku dhuna mund të shihet dhe si normë në familje dhe nuk mund të quhet një diçka anormale, përtej mureve të shtëpisë. Sigurisht ka ne kemi parë ndryshime. Sigurisht prindrit kanë filluar të ndërgjegjësohen edhe për shkak se shumë institucione, World Vision, shoqëria civile, të tjerë kanë qenë në terren dhe ne kemi qenë duke bërë projekte të vazhdueshme me familjen, pasi fokusi ynë është në familje. Ne mendojmë që përveç ligjeve dhe sistemeve që duhet funksionojë, duhet të investohet shumë në familje. Familjes duhet i jepet një alternativë, jo thjesht të akuzohet që ja ka dhënuar fëmijën. Patjetër, dhuna është e pafalshme. Dhuna duhet të dënohet. Prindrit e kanë pranuar faktin që kanë dhunuar fëmijë? Absolutisht. Ka shumë prindër që e pranojnë, ka shumë prindër që kur kanë ardhur në trajnimet tona, thonë që thjesht kisha shumë punë, vija, kisha nerva dhe qelloja fëmijën. Por tani që kam mësuar si të menaxhoj nervat e mia, si mund ta disiplinoj në mënyrë ndryshe fëmijën, tani kanë filluar të ndryshojnë dhe ka shumë prindër. Cili nga prindrit ka qenë më tepër dorëlshuar ndaj? Tani ne punojmë me 33.000 fëmijë dhe me të gjitha familjet e tyre. Kështu që është e vështirë të thuash cili ka qenë më shumë dhe cili ka qenë më pak. Unë mbaj mend një trajnim në Shkodër me nënat rome, ku ato vetë thonin që thjesht na duke si gjë normale, i qëllonin fëmijet, por tashmë nuk po e bëjmë më. Ose në Dibër, kemi pasur, jo vetëm nëna, kemi pasur një baba që thoshte unë pija, kishin në vështirësi ekonomike, dhe që fa ndodhi, një mënyrë se si ne organizuam dhe e dinim që dhuna është problem, e dinim që jo vetëm ndaj fëmijëve, po dhe ndaj grave, kështu që ne menduam të organizonim vitin e familjes. Çfarë ndodhte në këtë vit familje? U ftuan me qindra familje të merrnin pjesë në një sesion trajnimesh një vjeçar, pse nuk mundet një trajnim të ndryshojë mendjen, nuk mundet një aktivitet të ndryshojë mendjen. Duhet punë sistematike me familjet. Sepse ajo përsëritet. Dhe të gjitha familjet ishte një konkurs. Familjet që do të fitonin dhe të qëndronin deri në fund, sepse është edhe e vështirë të vinë, nuk e shikojnë si gjë të dobishme. Po është tjetër mentalitet. Familjet që do vinin, ata do të mund të fitonin një frigorifer, një lavatriçe, gjëra të tilla që janë këto. Dhe ata kalon nëpër një seri trajnimesh për higjienën ndaj fëmijëve, pasojat e dhunës të fëmijës, kujdesin për fëmijët e tyre, si mund të shpenzonin kohë, si mund të disiplinohen, patjetër duhet disiplinë, nuk kemi kundër disiplinës, fëmijët janë fëmijë dhe deri diku janë të papërgjegjshëm edhe për atë çfarë bëjnë. Do të thonë një seri trajnimesh që i ndihmonte ata. Dhe në fund të trajnimeve, jo të gjitha familjet shkuan, të jemi sinqert, ishin në vitin e parë ishin rreth 40 familje, ndërsa në vitin e dytë
pasi e kemi përsëritur këtë gjë, ishin më shumë familje, por baballaret thonin dhe ne kemi histori që thonin që tashmë fëmijët nuk më presin më frikë kur shkojnë në shtëpi, sepse kanë dëshuar. Pa kishte raste kur dhuna ishte kthyer në një kishte ndërprerje të komunikimit. Ishte një histori pozitive, absolutisht ka dhuna izolon fëmijën, dhuna e bën dhe agresiv, domethënë varet se si është natyra e fëmijës, të mbyllur, ka probleme domethënë psikologjike, ka probleme me shoqërinë. Komunikim me shoqërinë, ka probleme me mënyrën si performon në shkollë. Po të ishte një punonjë social do ta shpjegonte shumë mirë se cilat janë pasojat e dhunës. E një fëmijë të dhunuar. Ata fëmijë do jenë prindërit e nesërm, kështu që ne nuk duam që kjo të ndodhë. Ne shpresojmë dhe besojmë që secili nga ne, duke përfshirë median, shoqërinë civile, strukturat përkatëse që janë krijuar për të mbrojtur fëmijën, të jenë sidomos ato struktura në nivel vendor ku janë më afër fëmijëve, të jenë përgjegjëse të forcojnë akoma më shumë në mënyrë që shoqëria shqiptare të fillojë të ndryshojë dhe kjo të mos jetë asnjë normë dhe të mos ndodhë që të flasim në ato raste ku ka historira me vërtet të tmerrshme, si në shtëpinë e fëmijës në Shkodër. Por kjo të parandalohet pa ndodhur. Raste të publikuar tashmë në media, po. Të parandalohet, dhuna mund të parandalohet pa ndodhur, po. Ai më tepër për rastin që ne e përmendëm, e shpjeguam edhe përmes videos të Ronaldës, do doja që me videon e Ronaldës ne ta mbyllnim edhe bisedën, duke patur parasysh dhe mesazhin që bardha për Colli, nuk e di se çfarë ndodh në pjesën tjetër, në atë Shqipëri të cilën ju e vizitoni, që ju intervistoni fëmijë edhe prindër, po padyshim që dhuna shkudohet për hapur, jo vetëm në zonat rurale, por edhe në zonat urbane, ju e thatë në fjalën tuaj. Është mirë që të dim që ta minimizojmë dhunën dhe ndaj fëmijëve të sillemi ashtu sikundër të dëshironim të silleshin të tjerët ndaj nesh, apo jo. Prindit duhet ta kem parasysh të fakt, aq më tepër që ju i trajnoni dhe organizoni le të themi aktivitete të tilla në mënyrë që ata të kuptojnë që kjo që po bëhet nuk është në të mirë të fëmijëve të tyre, duke të mos e quajtur më si norm dhunën apo jo. Dhe ne jemi shumë optimist që kjo gjë ka filluar të ndryshojë, po flitet më shumë dhe sigurisht do kohë, por le të themi që hap pas hapi do fillojmë edhe të ndajmë më shumë histori pozitive. E kuptoj. Faleminderit Bardha që erdhe në Vila 24 për gjithçka që folëm bashkë. Faleminderit, ishte shumë mirë. Faleminderit dhe ju, t'ju lënë në shoqërinë, ta ndjekim edhe një herë videon e Ronaldës, 17 vjeçares tonë dhe më pas do të përshëndetemi për të takuar sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi bukur, mirëpafshim. Abuzimi i fëmijëve mund të ndodhë kudo, edhe aty kur varfëria është shqetësimi më i madh. E tillë është historia e Ronaldës nga Lezhë. Motra më doli tek rruga përpara dhe më tha që shokët e saj kishin thënë që motra jote ka hapur një adresë Facebooku dhe po nxjerr disa statuse jo të përshtatshme për një vajzë. Adresa është hapur me pseudonim Ada Voglushja. Më jam ndier vërtet shumë keq sepse mishte thyer privatësia ime. Kontakti i parë që mendova ishte organizata World Vision, ku qenë se unë jam pjesë e grupit drejta të fëmijëve. U mbledhëm ne si grup dhe biseduam se çfarë të bëjmë për sa i përket këtij rasti. Është lindja kombëtare për trafikim. Iran, do të thënë, numrit përkatëse të tyre dhe më thanë, do të thënë, mos kisha konflikte, ku dyshoja dhe më pas thjesht u bë raportimi dhe u përhapën, do të thënë, si në përlagje, si në përshkollë që është bërë një raportim nga ana ime dhe adresa është mbyllur brenda 2 javë.